Policia e Elbasanit ka parandaluar vrasin e një biznesmeni në këtë qytet. Në pranga janë vënd dy persona. Luis Gaggi, 37 vjeç, dhe bashkëpunëtori i ti, 37 vjeçari, Rigel Spahiu. Policia ranë në gjurëmët e tyre pas informacioneve në rrugë operative. Kontrole të kryen në banesën e Luis Gaggi, të cilit ju gjetën dhe sekuestruan 4 armë zjarri Kalashnikov, 2 me silenciator, 3 pistoleta, 2 mina me telekomandë të gacme për të aktivizuar për shpërtim një sasi lënde plasëse e dyshuar C4 dhe municion luftarak blind shpues. Egzistojnë në të bazuara në prova, se armët dhe minat e telekomanduar do të përdore që për ekzekutimin e individve për logarit e të grupeve kriminalet evidentuara nga na jonë. Të njëtë atë burime konfirmojnë për ABC se për vrasjen e biznesmenit nga Elbasani ishte paguar më herët edhe në redin Dumani. Kjo është mësuar nga dëshmia e ti. Biluiz Gajën në rëndojnë tre akuza, sigurimi kushteve dhe mjetëve për të kryer vrasje, mbajtja dhe prodhimi armëve luftarake, si dhe mbajtja paleje dhe prodhimi armëve shpërthuese dhe imunicioneve. A i ka qenë një dënuar për trafik narkotikës në Belgjik, dërsa Ari Gjerg Spahiu do të hetohet për veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës dhe për a autorit të krimit. A bëtso mëson sa ai i është zhvëllaj i Arian Spahiu i ekzekutuar në Bruxelles në nëntor 2020.